Fushata elektorale tashmë është çelur, por ama ne si bypass kemi një hall, sepse të gjitha shigjetat na shkojnë në një drejtim, edhe për këtë si gjithmonë fajin e ka Salim. Sepse fajin kush e ka? Jo, ne nuk marrim asnjëherë rolin e gjykatësit. Kjo gjë u takon qytetarëve. Por ama jemi në hall se nuk kemi shumë alternativa kësaj radhe. Megjithatë, duke pritur se çdo të na sjellë nesër me këtë pjesë të emisionit, ne ja kemi dedikuar momenteve më pikante të çeljes së fushatës së PS-së. Si forcë qeverisëse, ajo zgjodhi që sipas e kësaj fushate ta çelte me artistë dhe sportistë, disa prej të cilëve tamam si luftëtarët e qymotit lanë dasmën në mes edhe ju bashkuan fushatës. Ju them diçka që nuk e dini akoma. Gazi sa po është martuar. Dhe sa po mbaroj celebrimin, erdi dhe do të na bashkohet në ekipin e këshilltarëve të Tiranës si socialisti më i ri për të shërbyer qytetit tonë. Ky gest është i kuptueshëm sepse çelja e fushatës zgjedhore është si çelja e një lufte, kuptohet, politike, edhe luftërat u japin luftëtarve një vend të veçantë në histori. Nuk do zgjatem shumë, thjesht e di që këta çunat dhe gocat do hynë në histori dhe dua të jem pjesë e historisë. E pra kjo rasti ndërmend Akilin e famshëm të veprës homerike, i cili u vu përballë zgjedhjes se çfarë dëshironte më shumë, një jetë familjare të qetë dhe gjatë apo një jetë të shkurtër edhe të lavdishme. Edhe ai zgjodhi këtë të fundit. Pra të futej në histori si një luftëtar i madh. Një tjetër gest okulti kësaj fushate ishte edhe ai kur Veliaj i dha kryeministrit bluzën me logon Ramaik. Me njëherë gojët e liga lëduan se Velia ja dha atë bluzë në mënyrë simbolike kryeministrit, duke nënkuptuar që ai duhet të ikë dhe t'ia lërë vendin Veliajt. Por ama, vetë Veliaj nuk vonoi që ta tregonte edhe arsyen e vërtet të dhënjes së kësaj bluze. I kemi dëgjuar të tjerët. Edhe gjithat të tjerë thonë non-stop, s'ka asnjë ide, asnjë vizion, asnjë plan. Thonë vetëm Ramaik, Ramaik, Ramaik. Dhe si provë e faktit që i kemi dëgjuar ata, unë jam i bindur që ca herë jemi dakord. Ne e themi që po, Rama duhet t'iki përpara, t'iki drejt, t'iki fort, fuqishëm për drejtuar Shqipërinë. Shumë interesant kjo metodë për të mos u lodhur për të ndërtuar simbole për fushatën, duke i marrë ato të gatshme nga kundërshtari. Ja për shembull, gjatë zgjedhjeve të shkuara, kryeministri përdori gjatë gjithë fushatës dy kishtat, që natyrisht është simboli demokratëve. Ndërsa tani ai po përdor si slogan të njëjtën batutë që kundërshtarët po përdorin për largimin e tij, pra Ramaik. Kësaj nuk ke vërtet se çfarë thua, ëh? Shumë shkurt që mos ta kthejmë në fjalim. Unë dua të them vetëm kaq. O dhurata mund të mos si quhet fjala. Për të përmirësuar, to improve and to get better. Një nga mësimet e meshtrave të luftës është se duhet të njohim armët dhe taktikat e kundërshtarit më mirë se të njohim veten. Për këtë duhen strateg të aftë dhe të tillë fatkeqësisht ka pak. Ndaj ata që kemi është mirë që ne t'i ruajmë. Madje unë them se duhet t'i shumojmë sa më shumë që t'jetë mundur. Nëse do kishte bërë nëna një atres i Erion Veliaj, nuk e di ku do ishim të 4 vjeçar. Unë jam në kratë Erionit sot, asë sepse kam një background socialist, asë sepse kam të një tesër partije, jam këtu sepse besoj të këtë djali që kam të pranë. Për të tillë strateg, populli nuk ka rreshtur kur së foluri, madje jo vetëm folur, por u ka thurur lavde që ta bëjnë mishin kokrë. Nuk lodhem asnjëherë duke folur për Erionin, sepse vërtet i meriton. Po flasim për ty personalisht, sepse vërtet i meriton çdo duartrokitje dhe çdo mbështetje tonën.
nga ta të gjithve. Nëse ka diçka që i dallon këta strateg nga njëri tjetri, është modestia. Ata jo vetëm që janë të përullur, por hanë veten me dhëmb edhe për gjërat më të vogla që mund të bëjnë gabime. Kam një mesazh të drejtë për drejtë, shumë personal, për gjithë qytetarët e këtij vendi. Unë jam më i miri, nuk jam as i pagabushëm. Kam tmetat dhe kusuret e mia si njeri, po edhe si kryeminist. Unë mund të jem pasionant, edhe arrogant po doni, po kur s'kam qenë materialist dhe kur s'kam përqenë as kriminel, as hajdut, si ata që më ngren dhe më ulin si till nga mëngjesi deri në darkë, nga viti në vit, nga dekada në dekadë. A, mos u çuditni nga kjo lloj modestie, sepse liderat e vërtet e kanë pasur këtë gjithmonë në ADN. Jam munduar të bëj mirë, po edhe në kam dënuar njëri. Ta dini se nuk i ka dënuar Maliqi, po Ligji. Shtu, shtu, shtu. Dhe Ligjin e kanë zirë qeveria. Fjallë me vënd, nuk kemi asë një ankesë, në vretë zoti. A shtu vërtet, në vretë zoti. Një diçka tjetër që e dallon një lider të vërtet nga të tjerët, është puna dhe veprat e mëdha të pasqyruara me një regjit të përsosur që do ta kishte zili edhe vetë BBC-a. Se të tjerat, kuptohet, nuk janë gjë tjetër vetë se kazanë. Më bëhet zemra malë, tek shikoj sa shkolla, sa çerdhe, sa terrene sportive po shtohen çdo ditë, edhe për këtë duaj që të vazhdoj dhe mas datës 30 qershor. Besoj që së pari njerëz stërvitesh në kushtet vështira, sepse Shqipëria nuk ka një pistë, ose të paktën Tirana, po ti stërvitesh nuk ka një pistë. Po, mba, kjo vështirëson shumë situatën, sepse infrastruktura është baza, sigurisht. Mos pasje një piste, shkurën Elbasan, po thuaj se çdo ditë e vështërson shumë, por që nuk është vetëm Luiza, mendoj që shteti duhet të mendoj edhe për të tjera që duhet vinë si Luiza. Si çdo gjë që ka një nisje, një zhvillim edhe një kulm, edhe fushata e PS-s e pati edhe ajo kulmin e vet. Ju do të thoni tani se kush mund të kulmojë pas gjithë atyre artistëve, sportistëve dhe politikanëve? E po, vetëm njëri ka që të gjitha këto bashkë. Tani, një sekond. Ju bëj një pytje, edhe dua përgjigje nga të gjithë. Dëgjuam nga disa artist, dhe dëgjuam nga disa sportist. A njini ju një njeri, një super personazh, që është edhe artist, edhe sportist. A i quhet? Barnaba! Ej, rëgjia, jo këtë sinkron, jo tjetëri. A i quhet... Bosho! Qiko, tani unë e kuptoj që ju doni pa tjetër që ti balansoni gjërat me që është fushat, po ju lutem, tregoni më serios, sepse personi që po thret krye bashkiaku është... Trinomi politikan, sportist, artist është i domosdoshëm sot për një lider, sepse ai duhet të jetë politikan në negociata, artist në fushat, edhe t'i marrë akuzat me sportivitet. Kur se kam futur e s'kam për ta futur dorë në xhepin e asnjë njeriu gjallë në këtë vend dhe këtë botë. Çelja e fushatës së PS-s do të tregoj edhe diçka tjetër mjaft interesante të cilën ne nuk e dinim. Në kurrik do të jem unë bashkë me stafin tim të Bashkisë Shkodër, që do të vinë të gjithë bashkë në Tiranë për të kërkuar mbështetje financiare kryeministit të Shqipërisë. Ajo që ne na bie në sy janë dy gjëra. E para, kandidati legjitimon faktin se qeveria në qenë ka parti dhe jo qeveri për të gjithë, pa dallim pikpamësh politike. Pra, derim tani nuk është dhënë asnjë fond për bashkitë të djathta për faktin se ato janë të djathta. Dhe dyta, kur thonë se do të shkojmë në Tiranë për t'i kërkuar fonde kryeministrit, kjo të regon se kryeministri që nga i vetmi person që jep ka fonde për çdo bashki. Kjo është e vetmja partia politike shqiptarve. E po,
Kjo atëherë është krejt normale, sepse nëse je vetmja parti politike në vënd, atëherë, la e thaj, ata parti kemi, dhe ajo do t'i bëj qëtë gjitha gjërat. Kjo e ka bindur dhe kryeministrin që nëse nuk ka kundërshtar për ballë, atëherë mund të futet në zgjedhje si e vetmja parti politike në vënd. Zgjedhjet pa opozitën kryesore janë antidemokratike vetëm në qovë se opozita pengohet të hynë zgjedhje. Po kur ajo vendos vetë që të mosy, zgjedhjet nuk janë as pak jo demokratike. Nisja e fushatës elektorale është një hall i madh për të gjitha mediat, pasi i duhet që të balancojnë kronikat që njërës parti mos i jepet më shumë kohë se sa partis tjetër. Mirë po, si do t'ja bëjmë hallin kur të mbarojnë kronikat e PS-s? Kronikat e kujt partije kundërshtare ne do të vëmë për balancin. Mos pjesëmarrja e opozitës në zgjedhje është një problem real për median, pasi duhet të mbaj balans mes kohës që i lë secilës parti. Ideja e parë që u lindi disa gazetarëve ishte të transmetonin pamje nga fushatat e shkuara të PD-s. Por kështu rrezikohet që të gjitha mediat të ngjanin si bypassi. Prandaj, o qëndo. Po ashtu, në një hall mjaft të madh është edhe bordi i monitorimit, pasi edhe të ftuarit në për studiot të ndryshme televizive duhet që të jenë të balancuar. Por kë duhet vëmë për ball kujt? Fshatarët dikur përdorin një teknikë mjaft interesante kur ngarkonin gomerët, për baras pesh në anën tjetër ose duhet të rinte ulur vetë fshatari ose vinte një gur. Tani, si baras pesh e qeveris, dy gur kanë betur, Rudina Hajdari edhe Kujtimi Gjozi, ndaj e gjithë bara e opozitës, u bie këtyre të dyve, pasi ajo do tjetë në gjithdo studio. Rudina, për shembull, duhet të regjistroj ca felime edhe të japi për regjistrim në çdo studio, qoftë edhe pa lidhje me temën, por veç e veç për të balancuar kohën ndërmjet dy partive. A, ndërsa Kujtim Gjozi pastaj, ai duhet të presë një abone për çdo emision. Fushata elektorale për zgjedhjet vendore më në fund të çel. Bashkë me to duhet të filloj punë edhe monitorimi i medjave për kohën televizive që u jepet forcave të ndryshme. Shqetësimi i ynë është se si do të veprohet sepse teknikisht ka disa probleme. Nuk mund të themi që ka një problem. Është i gjithë problemi. Është një situatë absurde ku një ligj i bërë në mënyrë bipartizane vjet përballë një situate kur njëri prej aktorëve është tërhequr nga gara. Ka një zgjidhje, po themi teorike, që media do të duhet të bëjë rolin e opozitës. Është zgjidhje teorike e pamundur në realitet. Duket se vetë bordi monitorimi nuk ngrehet dot sepse Partia Demokratike nuk ka sjell anëtarët e saj. Apo mund të zëvendësoj me Partin Konservatore për shemb? Pra janë thjesht anëtarët e KQZ-s ata që nuk kanë propozuar njerëz në bordin e monitorimit të medjave. Por nuk është çështja se s'ka kush e monitoron median. Çështja është se s'ka çfarë të monitorojë në media. Pra media nuk ka ç'të japi. Televizionet janë të detyruara me ligj që të ftojnë në studiot e tyre televizive që të dy krahët politike. Për shembull, nëse kemi të ftuar në studio kryeministrin Rama, me kë do e vendosim atë përballë? Do ta vendosim drejtuesit e emisioneve, se cili mund të jetë përballë tij. Për shembull, opozita e re e krijuar tashmë ka vetëm pak zëra që mund të dalin, si zonja Hajdari, Kujtim Gjuzi dhe Myslim Murizi. A mos vallë duhet që të bëjmë një abonë në këtyre që janë të ftuar në çdo studio televizive, sepse majoranca në krahun tjetër është shumë herë më e madhe se këto. Më është një zgjidhje edhe aboneja, por mundet që në opozita e re, në opozita formale, të ketë zërat të tjerë që media nuk i ka identifikuar. Kështu që mund të kërkoj media edhe zërat të tjerë që e rivalizojnë më së miri zotin Gjuzi dhe zotin Murizi dhe zonjën Hajdari. Një lajmë mjaft i mirë vjen si për mediat, si për bordin e motorimit, ashtu dhe për netë bypassit, pasi nuk na pëlqen që shigjetat tona të shkojnë vetëm në një drejtim. Edhe lajmi ka të bëjë me një betim të kreu të opozitës për një zgjidhje me anë të një zotimi të shenjtë. Zotoj para kurbinase, para kishës lacit, shans nuk keri të vildi shqiptarët,
me këtë kontrat krimi! Ju ta bëni ben dhe Zoti ju beson. Pa ju beson bota? Po, kush është me i madhë? Zoti apo bota? Mark Twain ka thënë se nuk ka gjë më të lehtë se sa të lësh tuanin. Unë për shembull e kam lënë atë me qindra herë, thot ai. Të njëjtën logjik po ndjek edhe kreu i opozitës për rrëzimin e qeverisë. Sa herë ka dalë në protest, ai është shprehur se protesta e radhës është fundi i pushtetit të kryeministrit. Edhe pasares nga Gjermania opozita e bashkuar ndihet më fort se kur. Zoti Basha është shprehur se kjo është finalja e Champions Ligave të protestave të opozitës, ose tamam për shembull si paralajmërimi i 2714 i Kinës për ishullin e Tajvanit. Mirpo, kjo finale është ekskluzivitet i Vizion Plusit, i cili ka dhe patentat e finaleve. Për të komentuar këtë finale historike, ne kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin e finaleve Andi Nuraj. Bienvenido desde Madrid, në pritje të finales madhe të UEFA Champions League. Interesimi në fakt është shumë i madh ashtu si çdo vit për këtë turne prestigjioz. Pikërisht në Vision Plus do transmetohet drejt për drejt ditën e shtunë në orën 21 të mbrëmjes. Janë rreth 70.000 siç u deklarova ditën e djeshme, 40.000 do të jenë pranishëm në stadium, ndërsa 30.000 në këto qendra pra për të shijuar, për të festuar këtë festë të madhe. Ku atmosfera është ndezur në këto momente, siç e dëgjoni edhe nga brohoritmat, janë tifoz të shumë. Nuk keni parë asgjë akoma, qëndroni në Vision Plus. Njerëzit po largohen, por nuk do të shkojnë drejt shtëpive të tyre, drejt hoteleve, vendeve ku do rrin, por do të shkojnë, do të mbushin qendrat, sheshet për të festuar ndoshta gjithë natën. E falenderojmë zotin Nuraj për këtë raportim të drejtë për drejtë dhe ju themi që edhe ne jemi po aq të surprizuar sa dhe ju nga fakti që opozita vendosi që të hyjë në zgjedhje in extremis. Por, kjo është politika ku mund të bësh edhe gol në minutat shtesë. Apo është futbolli? Po, nejse, këto nuk kanë shumë ndryshim këtu këne, ha? Por, ajo që unë duat ju them tani, është se jam shumë i gëzuar që gazetarët shqiptarë gëzojnë të drejtë që të shprehen lirshëm, ndryshe nga kolegët e tyre në Rusia. Vë që djelë e që të... Do... Tjek, vë që djelë e Që vëtë këtë atyra? Alo! Shërinë, k***njuqi! Вот такая вот администрация в Ширинском районе и в поселке Шира. Вот такой вот здесь глава. Pikërisht, për këtë arsye, gazetarët tanë e kanë merakun e ndikimit rus në Shqipëri. Jo se kanë hallin e Rusisë dhe shtirisë së saj politike në rajon, ha? Se këtë ndoshta se kuptojnë. Por, kanë hallin se nëse nesër, Rusia, për shembull, sjell në pushtet PD-n, atëre gazetarët tanë s'do kenë më forcë që të pyesin zyrtarët e saj se me çfarë lekësh e kanë blerë shtëpinë, se do i merrnin me shkel pa pastaj. Dërsa sot gazetarët janë shumë të lirë të pyesin edhe të marrin përgjigje shumë demokratike për çdo pyetje. Gjatë muajve të fundit ne kemi parë një val protestash në Serbi, në malin e Zi, po ashtu edhe në Shqipëri ku opozita ka lënë mandatet parlamentare dhe ka refuzuar pjesëmarrje në zgjedhjet e 30 qershorit. Nga informacionet që ju keni, a ka të dhëna të cilat sugjerojnë se në këto protesta ka influencë ruse e cila kërkon një Ballkan të destabilizuar larg standardeve euroatlantike? Faleminderit. E pra këtu e mbyllim dhe për sonde bypassin duke falendëruar si gjithmonë ujin në Spring dhe Agna Group për mbështetjen që ata në japin, se dhe ju, të nderuar miq të bypassit, që jeni pjesë e hapësirës son disinformuese. Natën e mirë dhe relax. Vetëm relax. Keni rrjedhur. Shtyr katra. Eti ble. Panikari ndoi. Çepe gojë. O kryeshi mbrojtë popil. O kryeminist Roza Djoni. O më i madh i Kastravecës. Ku do të jem në rresht par? Përpara rusëve të Gjeramës? Me qetësi, me dashuri dhe pa cilësi. Keni parë zgjë akoma?